Lumi Drino dhe liçeni i Virojit në Gjirokastër nuk mund të frekuentohen për tular pasi në të kundërt rrezikohet shëndeti i banorëve. Ky është konstatimi i drejtorisë së shëndetit publik që vjen pas analizimit të kampionëve të ujrave sipërfaqësore të liçenit. Nga monitorimi i përvitshëm i ujrave sipërfaqësor në rrethin e Gjirokastrës kemi kryer monitorimin e ujit të Lumit Drino, të Virojit dhe të burimit të tij. Gjatë kryerjes të analizave në kanë dalë me ndotje bakteriale dhe si rezultat i kërkojmë qytetarët Gjirokastrës të mos kryen banjë në Virua dhe në Lumin Drino. Drejtoria e Shëndetit Publik do të drejtohet me anë të një shkrese zyrtare, inspektoriatit të mjedisit, në mënyrë që të merren masa në lidhje me ndotjen e lartë të ujrave. Nëpërmjet bashkëpunimit që kemi me institucionet inspektoriatit shtetëror shëndetësor dhe mjedisor, do kërkojmë marrjen e masave për përmirësimin e situatës. Liçeni i Virojit, një nga atraksionet turistike të Gjirokastrës, për herë të parë konstatohet i ndotur. Sipas specialistëve, shkak mund të jetë prezenca e disa stallave të baktive në kodrën e parkut të Virojit.